ka dështuar mbledhja e këshillit politik për reformën zgjedhore, përfaqësuesit e opozitës jo parlamentare nuk u paraqitën në Tryezë në shenjë bojkoti pas shëmbjes së teatrit kombëtar. Bashkëkryetarët e Komisionit të Reformës Zgjedhore, Damian Gjiknuri dhe Rudina Hajdari, deklaruan se mirëpresin rikthimin e opozitës dhe se nuk kishin asnjë njoftim zyrtar nga ana e Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për integrim për bojkotin e sotëm. Le të ndjekim dhe prononcimet e tyre. Mendoj është në interesin e gjitha palëve që procesi i reformës zgjedhore të përfundojë brenda majit. Fatkeqësisht ky proces u ndërprer për arsye të pandemisë. Tashi unë nuk shoh ndonjë arsye serioze për të ndërprerë sepse është një proces neutral politik dhe nuk ka të bëjë as me qeverinë, as me opozitën, ka të bëjë me rregullat e lojës ku në fund fundit dhe opozita dhe majoranca do të testohen përpara qytetarëve. Kështu që unë dua ta mbyll duke bërë thirrje opozitës dhe duke shpresuar që ata të rimarin vendet e tyre për të vazhduar negociatat, për të vazhduar procesin, pasi sot për shkakun kishim një paketë të tërë e cila priste miratimin ton dhe që mund të hiqte nga tavolina e diskutime një sër çështje shumë të rëndësishme për zgjedhjet në Shqipëri. Un jam aktore politike këtu dhe un kam ardhur këtu me një synim të vetëm që është ndryshimi i sistemit zgjedhor. Pse e dua këtu? Sepse qytetarët shqiptar sot duhet jenë në gjendje të zgjedhin ato përfaqësues dhe mos të bëhen peng pra këta kryetar partie sa herë që dalin dhe bëjnë premtime dhe thonë që do bëjmë këtë apo atë, çfarë bëjnë në fund të ditës? Ata arrijnë me njëri tjetër dhe nuk e bëjnë atë që i thonë qytetarëve shqiptar. Dhe në këtë rast, prandaj e them, prandaj po e sjell në dukje këtë kontratë që i ka bërë Lulzim Basha, ka bërë një zotim, ka qenë aty e ka nënshkruar dhe në këtë kontratë ai thotë që unë do mbroj teatrin kombëtar dhe në fund fare ka thonë që unë do zotohem këtu që do bëhet reformimi i sistemit zgjedhor. Atëherë ku është Lulzim Basha bashkë me përfaqësuesit e tyre në këtë tryezë për sa i përket sistemit zgjedhor?